Ana cirurgias que tú dachas masas. Montañón. Era 2 hectáreas. Era 2 hectáreas. Dachas masas. Data sotas 10. Y ya estoy. Limitado no 10. Pero me saxi. Cada la yuch. Këtë dietë, se mos mendojnë se është filmimi vjetër. Ka dalë në gjyqë dhe i zeta gjia që kërkon pa falësi. Ose ka dalë dhe babalja, ka dalë dhe ai që ka folu keqë. U boja këtë filmim. Plot në shashë, që që bërë.